Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur. Fillimisht dua të uroj të gjithë mësuesit dhe nxënësit për një vit sa më të mirë shkollor, për një vit sa më të mbar, me gjithë problematikat që pasqyrojmë her pas here në studion e emisionit me zemër të hapur në lidhje me arsimin para universitar, ato universitar, dhe ditën e sotme do ndalojmë tek historia e një fëmije 9 vjeç. Për herë të parë në ekranet shqiptare do të flitet për çrregullimin e identitetit gjinor. Në fakt është një fëmijë vetëm 9 vjeç, nëna e të cilit për 10 vite ka qenë mësuese e gjuhës frënge, por ditën e sotme ajo prej disa kohësh i është përkushtuar të birit. Çfarë po ndodh pikërisht me këtë fëmijë 9 vjeç, i cili është lindur vajzë, por në të vërtet ndihet djalë? Ne do flasim vetëm pas pak. Na ndiqni, por fillimisht do t'ju prezantoj materialin e përgatitur nga gazetarja dhe psikologja Evis Ahmeti dhe rikthehemi me rrëfimin e kësaj zonje të nderuar e cila ka nxjerr breza të tërë nxënësish dhe ditën e sotme nuk po jep dot zgjidhje historisë së djalit të saj. Ndjekim insertin. Sot do sillim tek ju një histori tepër të veçantë. Quhet Ani dhe është 9 vjeç. Lindi i shëndetshëm dhe gëzoi pamas nënën dhe babain e tij, të cilët u bën për herë të parë prindër. Nuk kaloi shumë kohë dhe sjellja filloi të ishte e cuditshme. Ishte tepër i lëvizur, thotë ëma Elgerta. Natën nuk flinte, ndërsa ditën qetësohej shumë pak orë. Simptomat e pazakonta e shqetësuan dhe e çuan nënën tek mjeku pediatër. Ajo do të mbetet për të ndoshta një nga ditët më të vështira të jetës së saj. Sipas mjekut, fëmia kishte probleme të shëndetit mendor. Ky fakt ronditi fort familjen, por nuk u pranua kurrë prej saj. Elgerta, një mësuese e gjuhës frënge, po përballej me një sfidë të vështirë, por ishte e bindur se me dashurinë që kishte për foshin e saj, do t'ja dilte mban. Familja ju gjend afër ndërsa kriza në çift u bë e pakapërcyeshme. Bashkëshorti e paditi në gjykatë dhe kërkoi divorcin. Ju dedikua me mishe shpirtanit dhe po e rrite vetme. Në moshën 4 vjeçare, teksa mbante një fustan të bukur veshur, Ani e mori dhe e grisi, që nga ai moment shpreu dëshirën për të qenë djalë dhe jo vajzë. Me shumë vështirësi arriti të fillonte shkollën. Rezultatet e tij janë shumë të mira, por i gjithë problemi qëndron tek çrregullimet e sjelljes që Ani shfaq. Agresiviteti që tregon në momentet të caktuara e bën të pamundur qëndrimin e tij në klasë. Pasionet që ka janë të shumta, i bie violinës, fyllit, i pëlqen të notoj, të luaj basketbol, madje dhe të lexoj libra të ndryshëm. E gjendur në vështirësi të mëdha financiare dhe shëndetësore, Elgerta e ka të pamundur të sigurojë një psikologe të përhershme që t'i qëndrojë afër dhe të garantojë shkollimin. Ka mohuar jetën e saj, por kjo nuk mjafton. Kërkon mbështetje, që dhe Ani të jetojë dhe shkollohet, si të gjithë fëmijët e kësaj bote. Kjo është historia e Anit. Kështu kanë vendosur ta quajnë, edhe pse emrin e ka të gjatë dhe shumë të bukur, por do të na flasin më me shumë detaje zonja 52 vjeçare nëna e Anit. Me mua në studio zonja Elgerta Hoxhaj, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Mirë se u jeta, faleminderit. Një vit të mbar shkollor për djalin. Faleminderit. Por edhe ju duhet të ishit uruar ditën e sotme, sepse duhet ishit rreshtuar në armatën e madhe të atyre mësuesve me të cilët ne krenohemi dhe duhet të përulemi përpallë misionit të tyre. Por që ja, misioni i nënës e ka mundur atë profesion që me aq shumë dëshirë e kishe krijuar ndoshta që në adoleshencën tënde, që kur nisën edhe hapat e para të profesionit. Do të flasim zonjë, sepse për herë të parë në ekranet shqiptare po flitet për çrregullimin e identitetit gjinor. Ndoshta shumë kush që po na ndjek në këtë transmetim të drejt për drejt mund të pyesi se çfarë është çrregullimi i identitetit gjinor, por ne do flasim edhe mbas konsultimeve që ju keni bërë pikërisht me mjekët përkatës. Faleminderit
Faleminderit që ke vendosur ta ndash historinë tënde në studion e emisionit në Zemër të Hapur, edhe pse kemi negociuar gjatë për historinë tënde, dikur ke dashur, ke trokitur para redaksisë, je tërhequr për shkak edhe të paragjykimeve dhe vendose më në fund të bësh pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Përballë jush dhe në krahun tim do të jetë avokatja zonja Silvi Çela. Përshëndetje Silvi, mirë se erdhe në këtë sezon të ri televiziv. Suksese. Jorida Sefera, si psikologe për fëmijë me aftësi ndryshe, kryesisht. Përshëndetje, mirë se erdhe në këtë sezon të ri televiziv. Është një rast i veçantë kjo që po trajtojmë ditën e sotme apo jo, Jorid? Është një rast shumë i veçantë dhe shumë i pafolur për shoqërinë shqiptare. Edhe Kështu që do jetë shumë interesant. Po. Elgerta, të flasim pak për ty. Fillimisht, si projektove të ishe një mësuese e gjuhës frënge dhe profesion të cilin ti e ushtrove për 10 vite? Që nga shkolla e mesme, derisa mbarova dhe të lartën dhe bëre pas universitare në Francë, në Paris me pedagog që nuk dinin asnjë fjalë shqip, shkoj shumë bukur. Më vonë pastaj u njoha me ish bashkëshortin tim dhe mbas disa vitesh u martuam bashkë me të dhe fillimisht martesa ishte e mirë, shkoni mirë. Mbas 2 vjet martesë lindëm fëmijë që u lumturuam shumë, u gëzuam shumë. Fëmia lindi në pesh normale, ishte mirë. Vetëm qante si gjithë fëmijët, por një gjë që na shqetësonte ishte shumë i lëvizur, që në 9 muaj u ngrit në këmbë, pa mbajtje fare. Gjuha e goja i erdhi 1 vjeç, por pak fjalë, pastaj ndërpreu për 2 vjet me radhë. 3 vjeç foli, në fjalë të sakta dhe pa gabime, ku filloi të fliste. Dhe për këto 2 vjet ishim shumë të shqetësuar, personalisht si nën se ai punonte, ai ishte mekanik, punon gjithë kohën dhe nuk ka orare pune. Ish bashkëshorti im flas. Dhe Ani flinte ditën dhe natën nuk flinte fare. Asnjë orë gjumë. Pa gjumësia më shkatroi. Jo vetëm që duhet i përkushtohesha gjatë ditës, po edhe natën, sepse jo gjithë ditën flinte 2 orë, çohej, binte prap 1 orë, duhet isha e pranishme gjithë kohën edhe zgjuar gjithë kohën, me pak orë gjumë përballoja sa rast shumë fizikisht, po edhe shpirtërisht. Zonja Elgerta, do të ndalojmë pak tek momenti i parë, sepse e kalove me hapa të shpejt, sepse nuk është dhe shumë komode të flasësh pikërisht për këtë periudhë ku njeriu ndihet i lumtur, realizuar ashtu si ju e përmendët, kishit mbaruar dhe kishit përzgjedhur një profesion që ju e dashuroni ende dhe sot, kishit krijuar një familje po aq të bukur e cila më vonë u shkatrua për shkak të lindjes dhe deformimeve që pati më vonë fëmia juaj për cilën e po flasim sot. Por unë dua të ndaloj tek ai emri i gjatë dhe i bukur që ndoshta me dëshirën apo pa dëshirën tuaj mund ta themi ose mund të mos e themi, se mbetet gjithmonë në pëlqimet tuaja. Ka një emër të çuditshëm, gjatë, që mund t'i përshtatet edhe një djali edhe një vajze. Po. Kur unë linda, folëm të dy përpara lindjes. Aty te një që ku ne banonim në shtëpinë e ish bashkëshortit, mjekja ginekologe tha, është djalë, dhe në 6 muaj, unë isha shtatzan, ajo mendonte vetë se ishte djalë. Kur u pash pasaj teorion Glozheni, që më ndoj që dhe 3 muaj të tjerë, tha, fëmija është gocë. U lumturova shumë për gocë, në fakt e doja gocë ishte. Edhe menduam që fëmis me që unë kisha mbaruar për frëngjisht, shkollën e lartë, edhe më pëlqente shumë emri i asaj aktore franceze, e vum Anxholin që shqiptohet në frëngjisht me e, po që nuk flitet gërma e, zanoria e, edhe thuam Anxholin dhe shkurtimisht menduam që t'i thoshim Ani, po kjo nuk kushëzoi faktin që ajo ishte djalë. Kjo është rastësi e bukur apo jo, ne menduam që do t'ja vinë me emrin kështu, Anxholin. 1 muaj para, kur ne mësuam nga mjeku ginekolog më falni që fëmija ishte gocë, menduam që t'ja vinë me atë emër. Dhe nuk ishe rastësi, ishe menduar më përpara. Pra, fati ka luajtur, si të thuash, që kur Anin e keni pasur 6 muajshe, shtazan, brenda vetes tuaj, duke u shtuar me gjakun e trupit. Mendon dhe që mjekja vetë thoshe është djalë fëmija. Rrahjet e zëmrës janë për djalë, të shpeshta, të forta. Edhe fëmija thoshe është më i lëvizur se gjithë fëmijët që unë kam vizituar, që në barkë fëmija ishte shumë i lëvizur. Edhe doktor Glozheni tha, fëmija është shumë i lëvizur, zonjë. Dhe them se kur të lindi do jetë shumë i lëvizur. Megjithatë, martesën tuaj e bekoi Ani. Po, mbas 2 vjet martesë ne u bëm me fëmijë. Fëmija ishte i mirë, i pashëm, i shëndetshëm, ushqej i mirë. Jo vetëm ushqej, po edhe kishte oreks, hante ushqim, nuk ishte naze. Jo. Edhe me ato kushtet që kishim, po fëmija kishte çrregullime, jo vetëm sjellje, po ishte edhe pse i vogël ushtronte hidhej nga divani, nga krevati. Përpiqej të dhunonte ne si prindër. Pra, kishte çrregullime të sjelljes. Edhe
Unë ngrisa një ditë, burishën punë, mone me karozë e shkova te pediatri, atje te një gëzim sheu që e ai tani është në pension, edhe i thash kështu, është kështu fëmija, thash ka këtë problem. Tha, po kur ka filluar, thash ka disa kohë. Tha, dëgjoj, tha, zonjë, tha, nuk më pëlqen, tha që fëmija është kaq i lëvizur dhe kaq i dhunshëm që tani në këtë moshë 1 vjeç ishte. Shko pak tek doktori, tha, te Selamiu. Sa vjeç? 1 vjeç ishte. Agresiviteti, hiperaktiviteti, ndërkohë kishe stopuar dhe të folur. 9 muaj filloi të ecë pa mbajtje fare. Unë e mbaja në karrotë, po fëmija ecse. Ecse pa e mbajtur si prindër dhe njerëz të afër. Mjekëve pediatër nuk i pëlqeu. Nuk i pëlqeu fare. Kjo lloj force dhe ky çrregullim sjelljesh që djali kishte. Tek 9 kaçet. Shkojmë atje dhe e pa mjeku dhe tha, tani për tani, tha, nuk mund ta përcaktoj, tha, më vonë, tha, mundet, tha. Dhe deri në 2 vjeç fëmija na u smur shumë. Smur e pasi sepse shtëpia ishte pa banueshme që me lagështir. Edhe sot e kësaj dite ishte pa banueshme. Edhe vendosa një ditë e motra ime nga Fieri, edhe e pa në atë gjendje kur buri thoshte, marrim ilaçe këtu në farmaci, edhe ndoshta përmirësoi, fëmia kishte 40 temperaturën, nuk po i uli temperaturën dhe me ilaçe. E shkom në Fiera të natë, një natë i ftohtë, fundi në nëndorit, dhe aty u përmirësua fëmija sepse u lodha shumë, edhe fizikisht, si thash pak më parë, edhe shpirtërisht, nuk isha më fuqi. Jo për të mbajtur fëmijën, po nuk e përballoja dot lodhjen. Isha këputur fare, kisha mbetur vetëm 40 kg. Nuk mund të qëndroja më në këmbë. Isha pa gjumë ne të tëra, me muaj, me vit. Nuk mund ta përballoja dot. Sa mamaja tha, jetë ca kohë këtu me lejen e tij. Fola me tha shkofa, sa të më këmbet pak fëmija. Ta marri veten. Kur shkova ai kishte paditur për divorc. Pa e ditur fare. Pra, ani që ishte bekimi juaj martesës dhe që lindi me këto probleme kaq të mëdha të cilat ne do të trajtojmë hapas hapi ditën e sotme me zonja Elgerta, u bë dhe shkaktari i divorcit. I divorcit, po. Pra, babai i Anit dhe ish bashorti juaj nuk mund ta përballonte dot ritmin me cilin po ecte familjen. Në vend të kishte një person në krah dhe të ecnin të dy së bashku, ai vendosi të divorcojë. Po divorci u bë në mënyrë të fshehtë, nuk u paralajmëruar. Fillimisht nuk ka thënë fare që të kam hedhur në gjyq për divorc. Pastaj kur ka ardhur seanca e tretë, mas 2 seancave, më ka thënë unë të kam hapur gjyq për divorc. Thash për çfarë arsye? Përse ikë nga shtëpia, unë të kam marrë lej, thash, që do ikë në familjen time, në origjinën time, për faktin sa të më këmbet fëmija, ta marri veten pak, edhe unë bashkë me fëmijën. Por gjyqtarja, atje nuk i ka marrë parasysh fare rrethanat. Përse unë isha larguar nga shtëpia? Po përveç kritikave të ashpra si gjyqtare, nuk ka dëgjuar fare se si ka qëndruar puna që unë ish bashortim po më divorconte. Po ka dhënë vendimin pa miratimin tim fare. E ka dhënë vendimin e divorcit. Kur unë seancën e fundit nuk kam vajtur fare sepse jo vetëm nuk ndihesha mirë nga ana shpirtërore, por më duke pa drejtë që unë divorcohesha pas një shkak. Zonja Elgerta, si janë raportet tuaja aktualisht me kaq shumë probleme që ka Ani unë flas për hir të fëmijës, flas normal me të, edhe pse ai është pak nervoz, përpiqem të jem e qetë për hatër të fëmijës, për hir të fëmijës, dhe vjen e takon, flas me të, po për problemet personale, jo, absolutisht. Vetëm lidhje me fëmijën. Ndërkohë sa e ka pranuar faktin e çrregullimit të identitetit? Jo, nuk e pranon dhe sot. Nuk ka gjë fëmija im sot. Edhe sot i flasim këtë studio, ai nuk e pranon që fëmija ka problem. Aq më mirë them që mos ta ketë. Agresivitetin e pranon, hiperaktivitetin e pranon? Absolutisht jo. Nuk e pranon. Por unë ndoshta nga që ai nuk e shikon ritmin e djalit apo nuk e shikon ritjen, nuk e shikon nga foshnjëria, sepse që 2 vjeç ani u largua. E kur erdhi në Tiranë, erdhi në moshën 4 vjeç. Kur në qova në kopshte aty ku jetoni me qera, pasi monim një banesë, ai e paguante në fakt banesën. Sa shpesh takohet ish bashorti? Tani takohet, po thuaj gati në 10 ditë, sepse si paguajmë me 10 ditë, edhe takon. Dhe si sillet Ani me babain? Ani do shumë t'jacin, e do shumë. Por si janë sjelljet e Anit? Mirë Ani, po ndonjëherë të hidhet kështu pa kontroll, të hidhet. Nuk e shqetëson babain Anit kjo gjë? Më duket fëmia i thotë se ai mendon këtë, se pse të bëhet fëmia ime cen. Ky nuk është çështje problemi, thotë që problemi i them që ka çrregullime sjellje dhe gjumi. Jo vetëm aq them, po mendon se mund të keni përplasje ditën e sotme që u bë dhe publik rasti dhe për herë të parë flitet për këtë lloj çrregullimi në media? Ai thotë edhe nëse telefononi, ai thotë nuk ka gjë fëmia im. Jo, e ka bërë nëna jote, thotë motra jote. Edhe sot, ai flet, se unë kam folur që do dalë në emision, ai ka thënë, këtë gjë e kanë shpifur nëna jote, motra jote, po mjekët i thash që e kanë parë. Si, thua për mjekët dhe mjekët kanë shpifur?
Se mjekët e kanë parë curin e fëmijës, fëmija vizituar her pas here tek doktor Selamideraj, që është specialist në këtë fushë ai, pavarësisht nga ato, po edhe doktor Ariel Çomo, po edhe Ariana, Valbona Alika, e kanë parë shumë persona, sepse fillimisht ani, jo vetëm që i binte kokës me grushta, kur binte se nuk fliste 2 vjet, foli 1 vit, bën zogu, ciu e s'foli më. Për 2 vjet me radhë nuk foli. Dhe nga ajo përplaste kokën në dysheme. Kur ju rikthye Në 3 vjet fiks. Dhe pa gabime. Dhe pa gabime. Pa gabime fare. Dhe kur fola prap, kam pasur shumë kontakt me mjekët. Gjithmonë shkoja te mjeku. Thosha si ka mundësi? Thotë ka pas akumuluara fjalët. Dhe në momentin që truri ja dha, atëherë shprehu. Po rreth 2 vite që Ani nuk fliste, çfarë menduan mjekët në lidhje me mjekët e ka parë një komision, sepse aty kur doli tek përballë me spitalin e fëmijëve, Valbona Lika dhe doktoresh Ariana, ato e panë fëmijë që u hoqi zvarr. Dhe që jo vetëm nuk fliste, por i binte kokës me grushta, ulërinte, bërtiste fort. Dhe ato e shprehen, edhe në pranë dikush nëna, unë jam mami i fëmijës, thash. Fëmija ka autizëm infantil, tha. I thash, nuk më, po, tha ne jemi mjek, tha, dhe përcaktojmë fëmija ka këtë problem çrregullime, tha sjellje. Edhe kur pasaj e kemi në firë, Evis, për 2 vjet është trajtuar me psikolog të mirëfillt, me pagesë privat, se firri nuk ka shtetëror. Mirë, ndalojmë këtu për momentin e parë dhe diagnostikimin e parë që bën specialistët dhe rikthehemi më pas me shumë probleme të Anit dhe të jetës së tij 9-vjeçare. Kem mbritur në këtë studio për të kërkuar ndihmën e gjithë institucioneve shtetërore, të cilat ne kemi kontaktuar me radhë që javën e kaluar dhe sot kemi një heshtje totale të gjithë institucioneve, do t'ju njoh pas pak se kush nga institucionet ka refuzuar të jetë pjesë e emisionit me Zemer të Hapur. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me Zemer të Hapur. Vazhdojmë bashkëbisedimin me nënën e Anit, në 9-vjeçarit që ndjehet në fakt djalë, por që në të vërtetë Ani ka lindur vajzë dhe do flasim për këtë problematikë tepër delikate ditën e sotme në këtë studio. Apo jo, zonja Elgerta, se ke vendosur të flasësh me Zemer të Hapur ditën e sotme. Në fakt ju po flisni pikërisht për diagnostikimin e parë që mjekët specialist bën në lidhje me fëmijën tuaj. Po, dhe ka qenë koha kur Ani ishte vetëm 3 vjeç. 3 vjeç ishte, po. Po, në moshën 4 vjeçare ndodhi dhe ai ndryshimi që mjekët ndoshta i kishin vënë re që në barkun tuaj, që në kur ju ishit të 6 muajshe shtatzan me Anin, apo jo? Dhe më pas e përforcon mjeku tjetër në moshën 9 muajshe. Më flit pak për këtë çrregullim të identitetit gjinor. Çfarë bëri Ani në moshën 4 vjeçare? Ne ishim në firë dhe atje në kopsht privat, si në çdo kopsht, edhe në shtetëror qoftë privat, bëhet festa e vitit të ri. Edhe ne kishim blerë fustan në geta, kapelen, si e gjithë fëmijët, ja blem. Edhe erdhi dhe i jati. Ani ka marrë fustanin dhe e ka shqyer. Me forcën e madhe që kisha e ka ndarë në mes fustanin. Ka thënë në jati e ka quar pak edhe ka thënë vishe fustanin, do ta qepi mami, do ta vesh. Nuk e vesh, ndihem djalë, nuk e vesh. Se 3 vjeç filloi të fliste mirë pasaj. Një vit më parë kishte filluar të fliste. Dhe nuk e veshi fustanin, nuk e veshi fare. Të shqetësoj ky fakt në ato, apo nuk e vure re? Më shqetësoj shumë. Dhe fola me psikologin Aldën në firë. Dhe i thash sepse ai bënte për 2 vjet, ajo më mirë, bënte për 2 vjet terapi psikologjike me të. Motra ime punonte në ballë dhe kishte të ardhur atë dhe ajo e paguante terapin. Edhe ajo tha, Gerta më tha, po flas hapur, tha, fëmija ka çrregullim sjellje. Sepse jo vetëm për autizëm, siç kanë thënë mjekët, unë jam mjek, jam psikologe, tha, po fëmija ka hiperaktivitet, tha. Çrregullimi i sjelljes, tha, dhe dhuna që ushtron ndaj të tjerëve, tha, të çojnë te hiperaktiviteti, tha. Hiperaktivitet jo normal, tha, po i shfrenuar, tha. Energjia e tij, tha, është për një 50 vjeçar, se ka fuqi të paparëvis. Pra, në moshën 4 vjeçare, energjia e Anit ishte si fuqia e një mashkulli 50 vjeç. Që fuqi të paparë. Dhe jo vetëm aq, po nga ajo që edhe në kopsht, edukatorët dhe pronarit e kopsheve ishin shumë të shqetësuar për të fakt. Sa disa kopshe nuk e mbanin fare, e mbanin një muaj dhe e hiqnin. Sa unë i lutesha për ta mbajtur, thosha do shtoj dhe një pak lek, vetëm mbani, nuk e mbajnë dot, thosh na dhunon fëmijë. Sepse kishte dhe sjellje agresive. Kjo ishte problemi. Çfarë bën agresiv Anin edhe sot? Ani do të shkojë ti. Do të jeti i pari në shkollë, i pari në lagje, i pari në familje, i pari në mësime. I pari kudo do të jetë i pari. I pari në basketbol, i pari në futbol, i pari në patinazh artistik, se ne e çojmë në këto. E me mundësi jo shumë të mira financiare, po kemi mohuar vetëm për Anin.
Edhe në patinazhe që para një jave artistik, që atje instruktori thotë Ani ishme i pari, këtu thotë, jo për t'i bërë qefin, po është bashkë moshatar, thotë është i pari, thotë. Edhe në basketbol, e kemi çuar privat, te Universiteti i Sporteve, ati do në t'ishe kapiten. Kur ajo trajnerja thonë, s'mund t'a çoj gjithmonë kapiten, se janë gjithë fëmijë duan kapiten, tha. I thash ka këtë problem. Aty shfaqi shenja agresiviteti? Po, shfaqte. Pra në momentin kur Ani ti thua që ti nuk je i para, po mund të bësh kapiteni i skuadrës, të gjithë jeni të parët, i them. Të gjithë. Ja kam shprehur. Mami, i them, ka pasur të bëj me 40 nxënës në klasë. Dhe të gjithë ishim me aftësitë e tyre, disa më parë, disa më mbrapa, disa të mesëm. Nuk ishin të gjithë parët. Edhe ti, nuk mund të jesh një herë, po si e herë tjera i pari. Se gjërat ndryshojnë. Arrin ta justifikoj Ani përballë teje zonja Elgerta sjelljen agresive që ai ka apo hiperaktivitetin që ai ka? Pak, kur kalon pak, thot, mendohet kështu dhe thot, kam bërë gabim, po nuk e di, ma jep koka lart, mami, ma jep koka. Ma jep një kështu thon nxehtësi të madhe, thot, që nuk mund të duroj dot, thot. Prandaj vras, thot. Prandaj vras? Prandaj vras, thot. Përmend termin vrasje? Po, vrasje. Prandaj i qelloj, thot, prandaj i shty, thot. Prandaj i jeshu, se i merr që këtu dhe i qonë në fund koridorit. Mendon se mund të jetë një kontingent më vonë kur të rritet Ani? Problemesh. Kaq shumë i rrezikshëm për shoqërinë? Problem të madhe kam. Unë i ri në obor, kur del Ani, i ri asnjë sekond nuk e le vetëm, sepse mos më dhunon fëmijë. I marr me të mirë. Me të mirë. Ka sjell problem në fakt në klasën e tretë sot, dhe është më i miri i klasës, për sa i përket mësimeve, po në lidhje me komuniteti prinderve ka bërë prindrit janë ngritur jashtë prindër me gjithë bashkëshortet e tyre dhe kanë thënë në drejtoreshës Gentës që ne fëmijët nuk i sjellim në klasë për shkak të Anit, se ju gjithmonë ushtron dhunë, ama kur në momente të caktuara, jo ditë për ditë, jo për ditë, por ama kur ushtron. Mirë, do flasim për këtë problematikë që të ka shqetësuar sot dhe jemi këtë ditë të parë të shkollës që ka nisur sezoni i ri shkollor. Do flasim pak, ju thatë që arrini të flisni me Anin, apo jo? Flas. Ndërkohë keni folur edhe për një moment delikat, siç është edhe ndryshimi gjinor. Kur ke folur për herë të parë me Anin për këtë gjë? Që 5 vjeç kam folur. Që 5 vjeç. Një vit mbasi ai refuzoi të vishte fustanin dhe ju tregoi juve që ndiej djalë. Edhe herë tjera, po shprehimisht, hapur fare i kam folur 5 vjeç. I kam marrë afër dhe i kam thënë, Anxholin, me emër të plotë, që fëmia të kuptonte që në çfarë pozicioni ishte. Anxholin, mami u gëzua shumë për ty kur ti linde vajzë. U gëzova shumë, do të kisha ju vetëm fëmijë, po kur të rritë ishe një shoqe mamit. Edhe tha, pasaj thash, dua që ti jesh gocë. Edhe je gocë, edhe je. Si të një, ai që na ka krijuar, na ka dhënë jetën, për gocë me një. Atëherë i thash, ndihem mami, ndihem, thot, se kështu shprehje ka shumë të qarta, flet me fjalë të mëdha. Jo si një fëmijë 9 vjeç. Zonja Elgerta, kanë kaluar 5 vite nga momenti i parë i rebelimit të këtij ndryshimi gjinor. Tashmë ju si e trajtoni fëmijën tuaj? Unë kam merak sepse unë jam mami i fëmijës dhe më dhunon nëse i them gocë. Më dhunon. Dhe ju e trajtoni si djalë? Po, se s'kam çfarë bëj. Nga frika. Më dhunon shumë, më ka komshia, më ka shqyer derën, se më ka dhunuar barbarisht. Më ka rrahur barbarisht. Ai jam dhunuar e visa nuk e merr me vend, sa më ka rënë fikt. Aq të dhunon. Aq të parë kur ishim një komshi aty ndoshta më dëgjon sot, është zonjësh, ajo ka shqyer derën, se më ka dhunuar, më ka bërë cop. Për flokër zvarr, për flokësh. Sa më ka rënë fikt. Pra dhe ju rrezikoni jetën duke ju përkushtuar jetën tuaj Anit, apo jo? Më dhunon. Tash më këto muajt e fundit nuk ka dhunuar, po frikën e kam, ama se të dhunon prapë. E kam shumë frikë fëmijën. Një nën i them, kur është e qetë, një nën i thash që është për kur kalën punën, të është përkushtuar maksimalisht ty se i kupton fjalët e mëdha, i kupton. Dhe a meriton të dhunohet. Të dhunosh si shokët, shoqjet, të dhunosh gjyshen tënde, të dhunosh tezen, të dhunosh njerëzit afërm të familjes, baban, edhe baban. A meritojmë? Nuk kam që bëj, mami, nuk kam që bëj. Zonja Elgerta, kur fillove të kërkoje ndihmë për këtë ndryshim gjinor? Kam folur me mjekët her pas here. Kur e kërkove ndihmën e parë dhe çfarë kanë thënë ato, le ta themi hapur ditën e sotme? Unë kam shkuar te doktori endokrinolog s'kam lënë doktor pa shkuar Evis. Për shqetësimin e madh për fëmijën dhe për vete, por edhe për bashkëmoshatarët. Se mirë unë jam mami i fëmijës, por merakun më të madh e kam për fëmijët e tjerë. Se siç më dhimbset mua, u dhimbset dhe atyre. Merakun, ndoshta ata nuk e kuptojnë, po unë merakun më të madh e kam për fëmijët e tyre, se mos mi dhunon. Se çfarë kanë ata, se fëmia im ka simptoma të tilla.
S'kan asnjë lloj, s'kan faj, s'kan bërë asnjë gabim. Po edhe ju nuk keni faj për simptomat e tilla të fëmijës tuaj, apo jo? Nëna e duron Zemer, po prindi tjetër nuk e duron dot. Nuk e duron. Ai se po e duron. Persona tillë duan edhe një trajtim të veçantë të institucioneve, të cilat sot na kanë mbyllur derën. Institucioni është atje në shkollë, ama nuk e trajton fare Anin. I bën kuba dhe formues që Ani ka kaluar atë etapë. Ani që 1 vjeç i dinte ato. Tashmë Ani merr me tabletin, me shkarkim. Këto gjëra i di, pavarësisht se është i dhunshëm, po këto gjëra i ka avancuar shumë. Çfarë kanë folur mjekët në lidhje me këtë çrregullime? Mjekët kanë thënë që neve, përveç që dhunës ju ushtron fëmija, bile se kanë shtruar në spital, disa herë, jo për dhunë, po për mbi peshën. Për mbi peshën, në kombinat ka qenë 3 herë shtruar, ka qenë këtu 4 herë shtruar, të që sunt aja. Dhe mjekët janë mbledhur konsult, sa kanë bërë dhe një citoskopi në lidhje me gjinin Tana Lushani, dhe shprehimisht më ka thënë fëmija nuk ka mitur, zonjë. Më thuaj, unë jam nënë, thash dhe unë si mama e fëmijës dua ta di simptomat e fëmijës, çfarë problemi ka fëmija im, që unë të di. Pavarësisht ndonjë mundësitë që nuk do kem për ta trajtuar nga ana shëndetësore, po i ta di. Fëmija nuk ka mitër, ka thënë, kemi pa 6 mjek, nuk ka. Ndoshta nuk i duket, tha, po unë për momentin them që nuk ka, tha. Po çfarë ka, thash, ka vaginë, tha. I thash, ndoshta nuk duket nga shëndeti, se fëmija është i shëndetshëm. Nuk di çfarë të them, sa do flas me mjekun, tha që e mbulon këtë pjesë. Me Petritin që ai më vonë doli në pension, por deri në momentin që doli në pension, ishte i mendimit që fëmia mund të ketë ndonjë gjë të fshehur. Mund të ketë. Pra, mund të jetë i fshehur një organ gjinital mashkullor, por që duhet një ndërhyrje kirurgjikale. Duhet parë, nga hormonet një ndërhyrje kirurgjikale që nuk bëhet në Shqipëri, nuk bëhet, sepse fëmia nuk thotë që dua djalë, ndihem djalë, thotë. Se nuk e përdor shprehjen që unë dua të jem djalë, jo, ndihem, thotë. Në veten time, në trupin tim, unë ndihem djalë, thotë. Se dhe fiziku i tij nuk dallohet nga djemtë. Ecja, këmbët, trupi lart, krahërori, gjithçka edhe pamje, djalë. Pavarësisht se fëmia është gocë. Me zgjidhë këtyre shqetësimeve përpara 2 vitesh Ani u regjistrua dhe ul për herë të parë në bankat e shkollës. Dhe meraku me gjithë këtë problematikë kaq shqetësuese që ka fëmia juaj, ishte se si do ishte mbarvajtja e tij. Jo vetëm në mësime, por edhe në sjellje me mësuesit dhe me bashkëmoshataret. Me bashkëmoshataret. Po flit pak si kanë kaluar këto 3 vite të Anit. Fillimisht shkuam te 7 marsi, atje që ditën e parë kam qenë shumë e kujdesshme në këtë pjesë. I kam folur me mësuesen dhe drejtoreshën. I thash, fëmija ka këtë problem, është i dhunshëm, her pas here, jo ditë për ditë, po është i dhunshëm. Duhet patë shumë, mos ki merak, e mbajon përgjegjësinë, thash mësuese Flutrasheu. I thash, të lutem, më ndihmo, thash, jo vetëm për Anin, thash, po kam merakun e bashkëmoshtarëve të tëndën, se mos të dhunon. Tha, dëgjon, tha, nuk kam çfarë t'i bëj, tha, mirë, tha, do mbaj përgjegjësi, mbaj, tha, po, do ta mbaj si sytë si ta kem fëmijën tim, po në orën 10, tha, fëmija do dali për jashtë, tha, në oborë. Dhe që nga i moment që ditën e dytë fëmija ditën në oborë. Në orën 10 sorollati në oborë, sorollati. Tek shkolla 7 marsi. Shkolla 7 marsi. Pra në orën 10? Në 10 fëmija nuk bënde mësim. Jo, nuk bënde. Jo vetëm aq, po e ka rrahur vetë mësuesja 3 herë Anin, brenda në klasë e ka rrahur. E ka dhënuar mësuesja brenda në klasë tek 7 marsi? 7 marsi. Flutrasheu dhe fëmija ka dalë duke qarë nga klasa dhe më ka thënë, mami, shife fytyrët si ma ka bërë me pëllom. Shkova në drejtori dhe drejtoria dhe gjithë stafi që një ndërish ka qenë shoqja ime. Dhe tha, dhe jo, tha, mësuese është më e mira në gjithë shkollën. I thash, nga ana e kualifikimit, e mund të jetë një mësuese arsimuar dhe shumë e aftë për mësimdhënie, po në lidhje me psikologjinë ajo ma merr mendja se nuk di, se nuk mund të thotë një fëmijë me raport mjekologjor, i thash. Të më thotë mua, do ri unë, do më hoj çdo gjë, do të ri brenda. Në një kohë që s'më lejonin të rija brenda. Nuk më lejonin, fare të hyja brenda në klasë. Thash, rrim brenda, orët e mësimit, që unë do t'jem prezent fëmijës, aty bashkë me fëmijë në bankë, nuk do lejoj të dhunoj shokët. Në orën 10, kur bëra një email ministres arsimit, dhe ajo më ka dërguar brenda 2 ditësh, më ka dërguar përgjigje, fëmija do bëj orët e mësimit tamam. I bëri vetëm muajin e fundit të vitit, po 9-8 muajt e tjerë nuk i bëri. Nuk i bëri orët. Edhe që nga klasa e parë, fëmija ka mangësi, kam punuar shumë në shtëpi. 4 orë në ditë punoja, me ndërprerje. Bëja 2 orë, pastaj rinim, bënim me 2 orë të tjera. Edhe Ani vetë kur e pyet thot, mami ka punuar shumë me mua, thot. Kam punuar vetë, po vetë mësuese Flutrasheu. 4 orë në ditë me një shkëputje midis 2 orësh. Ani ka dashur për kujdesjen tënde në klasën e parë. Imagjino kur të shkojnë në klasën në mes të natës në gjumë, se shtëpia ka dhe gjëra tjera, jo vetëm mësimin. E në mes të natës bija sa vetë fëmija më thot sot, mami gjithmonë ka rënë vonë në gjumë. Them, mami do të përkushtohet sy, them.
të kam dritën e syrit. Megjithatë, ju e keni lënë në shkollën në 7 marsit dhe që nga viti kaluar dhe në këtë ne vit. morëm banesë sociale në Ju shkollë. jeni në banesat sociale pranë televizionit tonë. Përsëri erdhëm te Androkli Kosallari dhe aty përsëri bëra të ditur, që ditën e parë. Që në 15 shtator vjet, 14 ka rënë, i thash këtë simptoma ka fëmija, i tregova dhe raporti mjekoligjor. Drejtoresha reagoi shumë mirë, edhe mësuesja po ashtu. Vetëm se u stej pak sepse mendoj që e kam një fëmijë tha në klasë, autik tha bëhen 2, s'kishte faj sepse ishte në një moshë të madhe për pension, mësuesja. Dhe tani ajo del në pension fund tetorit. Megjithatë ajo ka pasur ato mundësitë e veta, ka shpërpjekur shumë për fëmijën, e ka trajtuar mirë, me dashuri, me dhimbësuri, e ka trajtuar shumë mirë anin, por në lidhje me mësimin nuk ka patur mundësi sepse fëmijë ishin shumë në klasë, ishin 35. Dhe fëmija nuk ka shumë përqendrim, nuk përqendrohet vetëm shumë nga 2 orë. Megjithatë, mësuesja është në prag pensionit. Po, në fund tetori del në pension ajo. Në fund të tetorit. Në fund tetori del. Po është një mësuese që ka punuar me anin, unë jam e kënaqur nga ajo. Jo punuar në lidhje me mësimin, e ka trajtuar mirë si fëmijë. E ka trajtuar dhe orët i ka bërë të plota në... Të plota i ka bërë, po të plota i ka bërë. Disa herë, kur fëmija ka qenë acaruar, më ka njoftuar në telefon hajde mere dhe kam shkuar. Po në lidhje me shqetësimin që prindrit shokëve tanit... Po, ata janë ngritur të gjithë në drejtorinë të Genta, drejtorisht Genta. Kam shumë respekt për ta, dhe ajo i ka thënë, nëse doni të sillni fëmijët në shkollë, i sillni, nëse nuk doni nuk heq fëmijë nga shkolla, sepse fëmija do bëj gjitha orët e mësimit, do t'i bëj të gjitha orët. Gjitha orët sepse është një urdhër nga drejtoria, jo vetëm drejtoria arsimore, po edhe nga Ministria e Arsimit, që fëmijët me probleme do rinë gjitha orët e mësimit dhe klasë. Po, të shqetëson fakti që mësuese Gjovana mbas një muaj do dalin në pension. Më shqetëson sepse ani qanë shumë për të, ani qanë për të. Dhe dje ka thënë, dhe në ditën më përpara, më ka marrë malli shumë për mësuesen. Tha, si do duroj unë dot pa të. Si do duroj dot, thot. Ka shumë. Po, ka shumë e do shumë ani. Për të parë në sot je erdhi në shkollë, ka puthur fort mësuesen. E ka puthur. E do shumë si mësuese. E do se i ka trajtuar me shumë dëmshuri. Megjithëse ka pasur një punë ajo e shumë edhe për 40 vjet mësuese, për nxënësin tjetër. Po, e nxënësi tjetër i ri mami brenda, që tani e bërë me një fëmijë të tretë, ajo mami i fëmijës që është me autizëm, që ai ka simptomat e veta, ka problemet e veta, po që shumë i ngarkuar mësuesja dhe me ta, sepse ai ulërin ka ato problem të autizmit. Do kemi mundësi pas pak, ndoshta bëjmë një lidhje telefonike me mësuesen, po e telefonojnë në fakt nga regjia mësuesen, e cila përpara se të hynim transmetim të drejt për drejt ka premtuar që do jetë pjesë e emisionit me zemër të hapur për të na folur për anin dhe problematikën që ani shfaq gjatë procesit mësimor, ndërkohë që do doja të lidhesha pak me drejtoreshën e shkollës 9 vjeçare Androkli Kosallari, që ndodhet shumë pranë televizionit News 24, një zonjë nderuar e cila është vënë përballë presionit të prindërve, por ndërkohë ajo ka bërë zgjidhjen e dur duke e mbajtur shumë pranë anin së bashku me mësuesen dhe duke i thënë prindërve në qoftë se dëshironi që fëmijët tuaj të vinë dhe të frekuentojnë shkollën, jeni të lirë ta bëni këtë gjë, në të kundërt, unë nuk mund t'i them jo një fëmije me një problematikë kaq të ngjeshur. Nuk e di? Atëherë, zonjën Gentiana Dollia, drejtoreshën e shkollës 9 vjeçare Androkli Kosallari, kemi drejt për së drejti në këtë lidhje telefonike. Përshëndetje zonja Genta. Përshëndetje. Faleminderit që e pjesë e emisionit me zemër të hapur, drejtoresh, dhe ju uroj një vit shkollor të mbar për ju dhe nxënësit tuaj dhe për stafin mësimor. Faleminderit dhe juve. Atëherë, ditën e sotme, emisioni me zemër të hapur ju përkushtuar 9 vjeçarit Ani. Nuk do ta themi mbi emrin për shkak edhe të problemeve që Ani ka një sër problematikash në jetën e Anit, në IT porrofet në këtë studio. Megjithatë ju përshëndet për mbështetjen e jashtëzakonshme që ju keni dhënë, gjë që nuk e kanë bërë më parë kolegët tuaja. Më flit pak sa e vështirë është punosh me Anin dhe problematikën që ai ka. Ani ka ardhur, u bëm 2 vjet, i cili ndjek mësimet në shkollën Androkli Kosallari. Është një fëmijë i cili ka në problematikën e vet, të qenurit, domethënë ka dëshirë që të jetë djalë, ndërkohë që është vajzë. Kjo problematikë që ka duhet ndihmuar nga të gjitha palët, qoftë nga psikologu i shkollës, qoftë nga mësuesi kujdestar që i ka ndonjëherë afër, pasi kjo i sjell herë edhe një lloj agresiviteti brenda klasës, të cilën në kushtet konkrete që kemi në shkollë ka pas problematikën e vet. Po. Agresiviteti ka qenë i madh, më duket drejtoresh, apo jo? Po. Ka dënuar fëmijë të tjerë, më flit pak për llojin e agresivitetit që ka shfaqur Ani në këto 2 vite në shkollën tuaj.
brenda klasës, ai në qoftë se nuk ndihet mirë për një moment të caktuar, do me thonë vënon fëmija në qoftë të klasës, qoftë të bangës, ka shenja agresiviteti në momentet të caktuara, të cilat dëmtojnë edhe procesin mësimor, po ndërkohë nuk ndjen edhe fëmijët e tjerë shumë komod në momentet të caktuara. Zonja Gjenta, sa në dieni është Ministria e Arsimit për rastin tuaj, keni ngritur zërin pranë institucionit i cili duhet krijojë mbrojtjen jo vetëm të nxënësve, por dhe të mësuesve në procesin mësimor? Kemi ngritur zërin dhe kemi pasur mbështetje, në momentet që kanë pasur probleme, kemi pasur mbështetje nga drejtoria arsimore, psikologja kanë ndonjur 100% të kohës në shkollën tanë. Megjithatë, ky është një problem që duhet zgjitur në vijshmëri, domethënë në të ardhmen, dhe si vjet ka ndryshime jo vetëm në ligj, po drejtoria arsimore po përpiqet që të sjellë mësues ndihmës pranë shkollave tona. Dhe besoj që këtë shtator do t'i kemi mësuesit pranë ndihmës. Ju kuptoj, zonja Gjenta, dhe një pyetje të fundit përballë presionit të prindërve në cilin ju jeni gjendur dhe që nëna e Anit ka falenderuar dhe publikisht për shkak të sjelljes tënde në raport me komunitetin e prindërve, se je përballë një komunitet të gjerë apo jo? Absolutisht po, sepse në momentet caktuara çdo njeri në qoftë do të cënohet fëmia, sidomos fëmia, secili prej tyre dha ngrej zërin. Megjithatë kemi gjetur mënyra sa më oportune brenda shkollës, se sigurisht drejtoria arsimore ka dhënë mbështetjen e vet, po dhe brenda shkollës kemi ngritur grupe të tilla pune, mësuesit e fizikulturës ka qenë shumë afër Anit. Dhe kemi zgjidhur problemin e situatat brenda. Asnjë prej fëmijëve të klasës nuk është larguar nga shkolla, pavarësisht presioneve të ndryshme. Ata tani kanë filluar dhe vetë fëmijët edhe prindit të pranojnë Anin, por sido që tjetë duhet mbështetje në momentet kur ai bëhet agresiv. Ndërkohë, shenjat e agresivitetit simbas në nënës, se më pas do flasin specialistët e studios emisionit me zemër të hapur, mund të arrin deri aty sa mund të jetë një agresivitet shumë i madh ku nëna ka frikë për jetën. Imagjinoni edhe fëmijët apo mësuesit të cilët përballen drejt për së drejti me Anin. I keni marrë parasysh edhe këtë lloj agresiviteti që mund të shfaqet gjatë procesit mësimor? Në momentin që kemi pasur këtë lloj agresiviteti të një shkallë shumë të rëndë, kemi pasur mbështetjen e drejtorisë arsimore, e cila na ka thënë psikologën ka ndonjë 2 muajt e fundit në shkollë, gjithkohon prezent dhe ka mbështetur Anin. Tashti kjo çështje Ju duhet parandaluar, si mund ta parandalojnë ndonjë incident të rëndë që mund të ndodhi? Nuk e diskutoj që këtë lloj e kemi zgjidhur brenda grupeve të punës brenda shkollës, domethënë profesorët e fizikulturës e kanë gjithmonë të gatshëm që neve të paktën të bëjmë ta nxjerrim nga klasa Anin që të evitojmë ngjarje të dhunshme brenda shkollës. Po sigurisht i keni marrë masat e dura. Absolutisht po. Të falenderoj zonja Gjenta dhe një sezon të mbar shkollor. Faleminderit që ishe me na. Ndërkohë që drejtoresha u prenoncua drejt për së drejti, kemi mësuesen Giovannia Çeça që prej 2 vitesh e njeh nga afër Anin, por edhe problematikën që shfaq gjatë procesit mësimor. Përshëndetje zonja Çeça. Ani nga ana mësimore është nxënës i mirë. Është nxënës i mirë, nuk e kam problem nga ana mësimore. Është nxënës, domethënë, përgjigjet për çdo pyetje që i bëj, është i rregull në kryerjen e detyrave. Kurse nuk për 2 orët e para të mësimit mund të qëndroj. Po është me hope, jo se e ka të përditshme. Zonja Çeça, sa e vështirë ka qenë për ju të punoni me problematikën e Anit, por në klasën tuaj unë mësova që keni edhe një fëmijë tjetër po me probleme. Ai është fëmia autik, ai as nuk flet, as nuk përgjigjet, merr me mend çfarë pune do bësh me të. Ai do për shembull që të rishke koka vazhdimisht, po ai është nxënës që shoqërohet nga mami. Edhe ky nxënës nuk më rrezet, më shumë merret mami me atë. Unë sa i jap detyrat. Nuk kam mësues ndihmës për këtë fëmijën tjetër, zonja Çeça? Jo, nuk kam mësues ndihmës. Nuk kam mësues ndihmës për atë. Shenjat e agresivitetit më të madh që ka shfaqur në sezonin e kaluar Ani, i mbani mend ndoshta apo janë të shpeshta? Tani ai 2-3 muaj të fundit shfaqet disa ngacmon të fëmijët e tjerë.
Këtë kishte. Kontrollohet agresiviteti apo mund të bëhet më shumë agresiv dhe mund të humbasi dhe situata nga kontrolli? Kjo është sepse edhe edhe prindet janë ngrit në këmbë se ky na ngacmon fëmijët. Në fakt ky do t'i qëndrosh ke koka. Të kuptoj. Mirë është që ky fëmijë, Po. se 2 muajt e fundit u bë problem drejtorina arsimore, edhe ka net 2 muaj ka net psikologja e shkollës. Ka ardhe ka ndet 4 orë të mësimit në klasën time. Edhe gjatë kohës që rrinte psikologja, ky nuk shfaqi një problem me klasën. Të kuptoj. Por që qëndrimi i psikologës edhe në këtë sezon nuk mund të jetë për sa kohë zhvillohet ky proces mësimor të merret vetëm me anin, apo jo? Po, vetëm me anin, sepse do të kesh vëmendje gjatë gjithë orës mësimit, do të kesh vëmendje nga ai se ngrihet për momente dhe gatmon të tjerë. Po, ndërkohë zonja Çeço mësova që mbas 1 muaji do të dilni në pension. Ai kur rri mami aty, edhe ka herë nuk e do edhe mamin që të rri. Nuk e do mamin që të rri ke klasa. Po. Po kështu e shoqëron edhe tezja nga i herë, mamin e ka të mua, kohët e fundit të operu nga zemra. Tani nuk e di se që të bëhet me këtë fëmijë. Në fakt, puna e vështirë është. Shumë e vështirë. Zonja Çeço, mësova që mbas 1 muaji do dilni në pension dhe do lini anin, i cili ju do jashtëzakonisht shumë sipas të dhënave që nëna e fëmijës na tha në këtë studio. Ke kom punu, se unë kom punu edhe 4 vite më parë me fëmija autik, po ishin, domethënë, nuk ishin televizor në klasë, po ane o e qikë më një... Pra, fëmijë me problematikë të tillë në gjithë këto vite që keni dhënë mësim, nuk ju ka zënë syrin ndonjëherë, apo jo? Jo, gjatë unë kam 41 vite punë, po në zonës e ani, me thonë drejtën, nuk kam ndesh. Edhe unë jam në prak pensionit, në 2 muaj kam mësim edhe... Në këto 2 muaj të uroj një sezon të mbarë dhe më pas një pleqëri të mbarë. Faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit, ndjekim pak publicitet, rikthejmë pas pak. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare dhe lajmit të fundit, jemi rikthyer në studion e emisionit me zemër të hapur. Vazhdojmë bashkëbisedimin me nënën e fëmijës 9 vjeç. Kemi folur për një problematik të gjerë që shfaq ky fëmijë gjatë procesit mësimor. Kemi bërë lidhjet e drejt për drejta të duhura me titularen e shkollës ku studion fëmija, por edhe me mësuesen, e cila rreth 2 vite është marrë drejt për së drejti me fëmijën 9 vjeç. E në fakt, agresiviteti i shumë që shfaqet e ky fëmijë bën që prindrit të ngrenë zërin dhe ndoshta me të drejtën e tyre dhe vëm përballë presion shkollën dhe drejtoresha në fakt ka bërë këtë zgjidhje të duhura deri në këto momente, por që nëna e fëmijës 9 vjeç deklaron se dhe ajo ndjehet e kërcënuar për shkak të agresivitetit që fëmija shfaq. Zonja Elgerta, përpara se fjalën t'ia kaloj 2 specialisteve tona, do doja të pyesja pak në muajin maj ju keni bërë edhe një ndërhyrje kirurgjikale të rëndë, Zemer. Po, aty në lagje kemi bëjmë ca fëmijëve i si zho lagje, edhe ata po fëmë për gacmonin, o budala i thoshin. Ani u acarua aq shumë, sa filloi të qëllonte njërin prej tyre, 3 vëllezër, njëri 12, njëri 10, tjetri është 8. 7 janë këto stigmat që bashkëpunëtarët e anit i bëjnë në përgjithësi çfarë dëgjojnë në familje. Njëri nga ata e qelloi ani, edhe ata ju turën 2 të tjerë për ta rrahur anin. Edhe në atë kohë motra lajmëroi policin. Policia erdhi më një herë, fatikisht e vjen, sapo i njofton vjen. Edhe ani ka filluar ka qarë, pse më thon budalla, dhe një nga fëmijët aty ka thënë, tha çfarë ti bëjmë, thash me ta mendore fëmia, tha, ai më i madhi. Edhe policia ka dëgjuar me vend se nuk e njihte fëmijën fare. I thash nuk është vërtet fare, fëmija vuan nga një çrregullim sjellje, thash, ka hiperaktivitet, thash, edhe këta fillojnë për buzin e tallin e shajin, thash, e injorojnë, thash, tha fëmija, tha. Aty kur kanë vajtur në shtëpi pastaj më kanë infarkt. Po, zonja Elgerta, thash edhe njëherë për shkak të gjendjes shëndetësore, një ndihmë të drejtë për drejtë, ju keni edhe nga motra juaj që është marrë që në kryet herës me Qisa ka lindur. Po, edhe ajo duhet falenderuar për shkak se ditën e sotme është impenjuar si çdo ditë tjetër me anin dhe po mundohet që anit mos na ndjekin në këtë transmetim të drejtë për drejtë ku flitet për ta. Nuk po e ndjek. Gjithsesi, motra juaj ka dhe impenjimet e saj. Sido që ajo ka një sa e rrezikuar për jetën ndjehesh ti? Unë fakt dua që fëmija të bëj urgjent hormonet.
Nëse ka hormone mashkullore, të kurohet, ose të mbyllen hormonit mashkullore, ose të vazhdojnë nëse ka një organ të fshehur. Drejt për drejt për Ministrinë e Shëndetësisë. Po, Ministrinë e Shëndetësisë, që fëmija do urgjent bërin e hormoneve. Ne kemi folur me mjekë të ndryshëm, nuk kemi duhet lënë vendosur përfundimisht, thonë ju, gjinia e fëmijës. Po, gjinia e fëmijës. Nuk kam lënë doktore, s'pa folur. Qoftë pediatër, qoftë selamiu, qoftë e Po, era parë që ju e ngrini zërin Jo, kam me 10 herë. tek Ministria e Shëndetësisë? Ministria e Shëndetësisë kanë thënë vetë mjekët që kohë që shkoni se nuk kemi përbazë fare, se nuk kanë mundësi, nuk kemi reagent për ta bërë. Po mirë, nëse nuk bëhet këtu, Ministria e Shëndetësisë mund të ndërhyjë me shtetet e tjera, të cilat mund ta marrin përsipër. Nuk kemi shkuar ministri, po kemi folur vetë me mjekës, me mjekët specialistë kësaj fushë. Ka thënë që fëmia do të bëjë hormoni, bëjeni privat, gjeni lek borxhe, bëjeni privat. Bëjeni privat hormone, 230 pra mund të bëhet në spitalet private në Shqipëri? Në spitalet private, po 230 mijë kanë thënë. 200-230, në një kohë që ani jep shteti 240 vjetra. Të vjetra 204 jep anit. Ne nuk kemi mundësi që ta përballojmë bërinë e hormoneve të anit, sepse ani jo vetëm që do ta qetësonte kjo ndërhyrje kirurgjikale fëmijën tuaj? Kjo ndërhyrje patjetër, bëri hormoneve fillimisht, që ne të dimë një çfarë gjinie është ani. Dhe pastaj do shikohet në bazë hormone, mjekët thonë që do ta shohim nëse ka një organ fëmia, dhe ne dyshojmë këtë gjë, thonë që fëmija ka. Mund të ketë një organ gjenital të fshehur mashkullor, thonë ju. Të bazë ndërhyrjes, po të bazë ndërhyrjes, po dyshoj, po që nuk bëhet në Shqipëri. Nuk bëhet kjo ndërhyrje në Shqipëri. Po, edhe ani ndihet shumë keq në lidhje me këtë, sepse thotë, diçka më shumë mami këtu, thotë. Tregon edhe po më shqetëson, thotë. Më shqetëson. Në fakt edhe ju ndjeni rrezikuar për jetën tuaj për shkak të agresivitetit që ani ka. Kur e shikoj që më afrohet për të më vrarë, se e njoh natyrën, them, sa më ka marrë malli mami. Po si e përballon zonja Elgerta edhe mbas ndërhyrjes? Pas ndërhyrjes jam në çdo kohë, nëse nuk i pija sot si kam pirë dhe nuk ndihem mirë fare. Unë gjem gjithmonë me ilaçe. Kemi filluar dhe kemi lëshuar këmbanën e parë të alarmit për rrezikshmërinë që sjell ky 9-vjeçar apo kjo 9-vjeçare, pikërisht jo vetëm për familjen, por edhe për komunitetin dhe shkollën ku ai studion, por edhe jeton. Në fakt kemi dashur të dimë diçka më tepër dhe të flisin specialistët drejt për së drejti që janë marrë me këtë fëmijë 9 vjeç dhe fillimisht kemi folur me terapisten që merret me anin në qendrën komunitare pranë banesave sociale dhe kjo zonjë ka pranuar që merret me anin, por nuk kërkon pa dhënë asnjë lloj shpjegimi pse nuk kërkon të jetë në studion e emisionit me zemër të hapur apo të jetë në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Në qoftë se fillojnë paragjykimet që nga njerëzit me cilën merret familja e 9-vjeçarit, imagjinoni se çfarë paragjykimesh mund të ketë edhe komuniteti apo prindrit në cilët fëmijët e tyre ndjehen të rrezikuar, ku vetë nëna e 9-vjeçarit ndjehet i rrezikuar. Po ashtu, ditën e premte jemi kontaktuar edhe me mjekun Selami Deraj, një zotëri nderuar, her pas here ka qenë pjesë e studios emisionit me zemër të hapur, është mjeku psikiatër që merret drejt për së drejti me 9-vjeçarin, i cili nuk ka pranuar për shkak të impenjimeve të tij familjare që ditën e sotme të jetë në studion e emisionit me zemër të hapur. Tashmë ditën e premte kemi folur edhe me këshilltaren për media në Ministrinë e Arsimit me Denisa Ruzin, e cila fillimisht është treguar e gatshme për të pasur dhe për të kontaktuar me personat përgjigjës që duhet ishin në studion e emisionit ton. Ditën e djeshme kemi kontaktuar përsëri her pas here me Denisën, këshilltare për mediat në Ministrinë e Arsimit, e cila ka deklaruar në studio apo në lidhje telefonike për zonjën Denisa Ruzi, ditën e martë nuk mund të jetë prezent askush nga Ministria e Arsimit për të folur për problematikën, mbasi të gjithë stafi i ministrisë është i angazhuar në për aktivitetet e organizuara për ditën e parë të shkollës. Pra, të gjitha kontaktet që ne kemi dashur dhe zëri tyre të dëgjohej nga ana profesionale në studion e emisionit me zemër të hapur është refuzuar për rastin e anit dhe mua më vjen keq. Megjithatë ne nuk ngelemi pa specialist, por të dyja specialistët por e dëgjojmë për herë të parë, edhe pse ato kanë ditë që punojnë për rastin konkret, mund të japin mendimin e tyre, po këto grupe ndihmëse të cilat kishin për detyrë sepse janë marrë me anin dhe vazhdojnë të merren me fëmijën tënd, na kanë kthyer kurrizin dhe ditën e sotme nuk mund të ishin prezent në këtë studio. Po. Blerina që ju përmendë pak më parë, terapistja, ka 4 muaj që nuk bën ani terapi atje. Jo vetëm aq, po ato janë prezent në punë dhe thonë jemi me pushime. Rasti është delikat, po edhe 4 muaj që nga maji ani nuk bën terapi. Ishte me pushime.
Kështu na tha. Me pushime, jo, ajo është kthyer ka 1 muaj që është kthyer në punë. Edhe asnjë ditë nuk e ka pranuar në terapistja nuk tha që është me pushime, po kam vështirë, kam arsyet e mia nuk mund të flas. Mirë, për të folur hajde, është zgjedhja e saj, por aty ka edhe psikologë të tjerë. Është detyrimi i saj, ëh? 12 psikologë janë Evis brenda. Dhe 5 punoj social, janë 17 persona saktë, megjithëse drejtori ishte 18, me gjithë të tjerë që janë 30-40 vetë brenda. Dhe asnjë se ka pranuar anin për terapi. Jo, nuk e kam kërkuar terapinë atje brenda, në që ani të qetësoj dhe ato nuk kam pranuar. Fillimisht duhet ndaloj te kuadri ligjor për cilën do flasi edhe Silvi Çela, avokatja jon, në lidhje me këtë problematikë që ndoshta po flitet për herë të parë, Silvi, në një media televizive. Është një situatë shumë e vështirë dhe unë dua ta komplimentoj zonjën për mundin e saj, për gjithë sakrificën e saj që ka bërë në gjithë këto vite, për atë që ju ka dashur të përballet me një divorc dhe të rrise vetme dhe të përballoje vetme gjithë këto problematika që ka rritja një fëmije me këto vështirësi që paraqet Ani, fëmija i saj. Sjellja e gjyqtares simbas zonjës Elgerta dhe paragjykimi që ajo ka bërë edhe në sallën e gjyqit në momentin që ka dhënë divorcin. Divorci ishte i pashmangshëm. Nëse njëri nga partnerët e kërkon, kush nga partnerët e kërkon, sigurisht gjykata do japi miratimin për ta. Por gjykimi që ajo ka bërë. Absolutisht që zonja duhet ishte prezent gjatë gjykimit, duhet ishte dhënë gjithë arsyet e saj se pse kjo familje duhet qëndronte bashkuar dhe në fakt në këtë rast ishte interesi më i madh i fëmijës që të mund të qëndronin bashkë dhe nëse gjykata nuk do të arrinte bindjen që kjo martesë mund të rifunksiononte, duhet të paktën të shtynte dhënien e vendimit deri në 1 vit. Kur shikohet që nuk ka ndonjë shkak shumë të justifikuar që duhet patjetër të kërkohet zgjidhja. E nëse zgjidhja ishte thjesht qefmbetje sepse zonja kishte larguar sipas bashkëshortit të saj pa marrë leje, ndërkohë që zonja pretendon të kundërtën, këtu zgjidhja mund të ishte shtyrë dhe mund të jepej kohë më shumë çiftit, për mendimin tim, sepse në këtë rast është barë shumë e madhe që i takon nënës dhe që nëna merr përsipër. Për sa i përket pastaj të drejtës së shkollimit, kjo është një drejtë universale, gjithëpërfshirëse që çdo fëmijë i takon për ta patur për ta gëzuar. Aq më tepër një rast kur më tepër se kushdo, këto fëmijë kanë më shumë nevojë se askush tjetër për t'u shkolluar, për t'u futur, për t'u drejtuar në rrugën e jetës, në rrugën e dijes, në rrugën e për të përfituar dhe për ta bërë atë që ta preki më shumë realitetin, sepse ata jetojnë në një realitet tjetër dhe është e kuptueshme edhe shqetësimi drejtoreshës dhe shqetësimi i mësuesës vet, e cila ka 30 e ca nxënës në klasë dhe nuk është në gjendje për të kujdesur për të gjithë ata. Por dhe po të shikojmë shifrat janë alarmante të këtyre fëmijëve me probleme, jo të gjitha të të njëjtës natyrë, por probleme nga më të ndryshmet. Dhe janë rreth 18.000 fëmijë sipas Save the Children, na jepet kjo shifër dhe janë 18.000 fëmijë të moshës 0 deri në 18 vjeç, të cilët vetëm një shifër shumë e vogël nga kjo ndjek studimet, ndërkohë që është detyrimi i shtetit të shkollojë të gjithë. Vetëm 3500 nga këto fëmijë shkollohen, ndërkohë që arsimi është gjithë përfshirës dhe duhet dhe drejt kushtetuese. Absolutisht është e drejtë e bazuar në kushtetut. Nga këto fëmijë, edhe pse në fakt Ministria e Arsimit ka shifra të tjera dhe kjo sigurisht tregon për një çorientim ose një po statistikat gjithmonë janë problematikë në vendin tonë, kur nuk kemi Ministria duhet i di pak më mirë këto gjëra në mënyrë që t'japi dhe zgjidhje pastaj, sepse Ministria parashikon në rreth 4500 nxënës të tillë me probleme, ndërkohë që mësuesit janë vetëm 400 të tillë. Dhe ku do vënë më përpara, domethënë. Unë e kuptoj mundësinë e Shqipërisë edhe të A është e drejtë nga kuadri ligjor, Silvi, që absolutisht kuadri ligjor e parashikon. Psikologja e shkollës qëndron gjatë gjithë procesit mësimor pranë fëmijës? Psikologja e shkollës është një gjë që vetë stafi mësimor e ka bërë këtë zgjidhje, por në fakt në këto raste duhet parashikohen dhe duhet vendosen mësues ndihmës, i cili duhet rri gjithë kohën me nxënësin në klasë. Jo, për shkak të agresivitetit që djali shfaqe dhe nëna ndihet e rrezikuar, i duhet një urdhër mbrojtje kësaj zonje, por njëkohësisht dhe çfarë mbrojtje mund t'japi shteti edhe në procesin mësimor? Në konkret, po në rastin e zonjës mund të duhej një person që të ishte jo vetëm në shkollë, madje edhe në shtëpi, t'i ofrohesh asistent edhe në shtëpi, një person që duhet ishte jo vetëm i kualifikuar profesionalisht, por të ishte dhe i fuqishëm, sepse siç e përmendi zonja, ai ka fuqinë e një burri të rritur. Kështu që absolutisht këto janë të parashikuara, zonja nuk po kërkon asgjë që nuk e parashikon ligji, absolutisht. Ligjet janë të mirë, e thonë shumë qartë, ajo që çalon është zbatimi i tyre. A është kjo këmbana e parë e alarmit për rastin konkret, ku kemi të bëjmë ndoshta me një kontingjent shumë problematik për shoqërinë në të ardhmen, Silvi, në kuadrin ligjor flasë? Kjo është një këmban alarmi, unë uroj që të mos shkojmë deri atje, por që fëmijët marrin ndihmën në kohë dhe bashkë me gjithë sakrificën e nënës, ai të ndryshojë për veten e vet dhe për nënën.
por sigurisht që është një rast që duhet të thoni që nëna nuk do ketë nevojë në bazë të kuadrit ligjor të kërkojë një urdhër mbrojtje? Jo urdhër mbrojtje, por ndoshta një person që do të asistojë në shtëpi. Do të jetë gjithashtu si mësuesi ndihmës, parashikohet dhe një ndihmë tjetër pranë shtëpisë, pranë fëmijës. Kjo është absolutisht e djali shkoni në një qendër komunitare pranë banesave sociale, por nëna nuk është e kënaqur. Është emergjente, absolutisht, dhe këto fëmijë sa më të vegjël të jenë, aq më shumë duhet punuar, sepse ato përfitojnë më shumë në vogëli. Kështu që absolutisht është pikërisht koha kur mund të ai fëmijë duke u punuar shumë mund të japi maksimumin edhe mund të ketë përmirësime shumë të ndjeshme. Përveç rastit që zonja përmendi për pjesën e hormoneve, që sigurisht duhet bëhet dhe ajo analizë për të parë. Megjithatë, tregimi në këtë studio hapasapi i kësaj ngjarje ndoshta vën në vëmendje edhe policinë e zonës, e cila duhet jetë her pas here në kontakt me nënën, ndoshta edhe të përditshëm. Absolutisht, besoj që këto nëna i ka, domethënë në këto kontakte dhe etiketet dhe në mënyrë private, domethënë që në momentin që ajo. Po kush duhet jenë masat parandaluese, Silvi, që policia duhet marrë në rastin konkret, Masat është pikërisht që do me thonë zonja duhet të njoftoj, sepse nuk ka në një mundësi. Ndryshe nëse do të vendosesh një urdhër mbrojtje, i bie që fëmia do t'i merrej nënës, nuk do jetonte. Urdhri mbrojtjes vendoset për ato raste kur personi nuk do t'i afrohet banesës për kaq metra, apo qytetit, apo diçka e tillë. Pra nuk mund vendoset në rastin kur nëna dëshiron të jetë me fëmijën e vet. Ajo dëshiron, ajo thjesht kërkon ndihmë ekstra. Po brenda banesës, ku nëna është vetëm me fëmijën, të sigurohet një person që do të jetë aty 4 orë apo 8 orë, sepse normalisht madje shteti duhet ta sigurojë këtë gjë. Nëna ka të drejtë gjithashtu të punojë edhe në profesionin e saj, pavarësisht se ajo ka zgjedhur që ta sakrifikojë profesionin, jetën, shëndetin për atë fëmijë. Por të gjitha këto janë absolutisht të mundura dhe të parashikuara në ligj. Ndoshta ambientet në të cilat frekuenton pra fëmia 9 vjeç i zonjës Elgerta që kam në këtë studio, duhet jetë frekuentimi më shpesh edhe i patrullave të policisë si në shkollë, ashtu edhe në komunitetin e banesave sociale, se është një grup i madh pallatesh. Sepse ai del dhe luan pa vëmendjen e nënës. Nëna mund ta kontrollojë, por siç ndodhi dhe incidenti që rreziku ekziston, edhe absolutisht që policia duhet të jetë më që të parandalojmë një ngjarje të pakëndshme, që mund të kontrollohet me të drejtë edhe me shkollën dhe shumë e vërtetë. Po. Para pak ditësh, një fëmijë rritur 20 vjeç që ka prekur nga pjesë e trupit Anin. Ani ka ardhur, aty kam qenë unë dhe motra ime, se motra ime ka ikur tashme, se kemi marrë smur, ka thënë mua, motra, e ka prekur ky. Unë se njifja personalisht, dhe kam thënë, përse prekni nga trupi fëmijën tim? Ka thënë, atë vjen mirë, kur një person ti të prek motën dhe vllantën? Tha jo, tha, ashtu ndihem dhe unë, thash mos ma prek fëmijën nga trupi. Nuk bërë një denoncim, sepse kjo është një deklaratë të përgjithshme që nga mbrapa kishte prekur dhe kishte pickuar nga pjesë e trupit. Po nuk bëhet një denoncim për këto veprime? Se kemi bërë denoncimi se mendova Evis që do mirë kuptoheshim, që nuk dhe bënte më veprim, por para 2 ditësh prap një tjetër 20 vjeç dhe thoshte do ta ra, po përse do ta rash, i thash, më kapi nga dora. Pse më kapi nga dora? I thash, janë gjëra, thash, që ai i bën padashje. Për shkak edhe të ambienteve ku qëndron zonja, banesat sociale, kuptohet, injoroi Zemer, e përbuzë, janë treguar aty. Në fakt, edhe me nxënësit e shkollave, vetë mësuesja, vetë shkolla duhet punojë me nxënësit e vet, që ata të jenë mikpritës dhe të krijojnë një ambient mikpritës për ta fëmijë, është shumë e vështirë kjo. A është domosdoshëm një denoncim edhe të rriqja e vëmendjes nga ana e policisë për incidentin? Kam thënë e vi lutem, sepse ne folur me policinë, gjërat më pas na dalin abuzime. Silvi, që kanë folur shumë kohë. Zemer kam folur me policinë për një zonjë aty kur i tha mbajeni budallajin brenda në shtëpi. Edhe kam folur me djalin e vet, atë se kam takuar deri kam thënë, jo që s'është, thash, po dhe ti je thash. Atë fat pati fëmija, atë fat pati, nuk mund ta paragjykosh. Tha, jo, tha mami, tha, edhe kemi shkuar në polici, kemi thyer dhe policinë aty, dhe policia i ka thënë, ha, mos e thuaj më këtë fjalë, tha se gjuna, tha fëmijë, nuk ka marrë asnjë mas policia në lidhje me këtë rast. Jo këtë rast vetëm, po aty vijnë nga shtesa ambiente të ndryshme, vijnë nga arsimime të ndryshme. Qoftë shkoj, s'po i gjykoj për arsimin, po mënyrën se si shprehen. Që e gjykojnë fëmijë si të jetë një imet mendor. Edhe imet jetë, jo që s'është, po edhe sikur të jetë. Atë fat pati. Çfarë t'i bëjmë? Por që fëmija shumë i zgjuar, jo se kam, po të pyese shumë i mbret. Mendoj që në shkollë ishte i shkëlqyer, ishte i pari klet, po i panë dhe mësuese. Por aty pretendojnë Evis që fëmija është me të meta. Dhe çfarë ndodh?
krijojnë distancime. Fëmija do që t'jeti i shoqërueshëm, se kanë shumë nevojë për shoqëri aty. Se çfarë bëjnë ata? Edhe ata po me gjithë ato, përsëri fëmia do që t'jeti i shoqërueshëm. Çfarë bëjnë ata? Bëjnë grupe dhe thonë, mos u shoqëro me atë, mos u shoqëro me atë. Dhe ndihet keq mami, me këtë luaj, i thotë me këtë luaj vjen në shtëpi dhe dhunon veten. Pra sjellja e komunitetit, besoj se do jetë momenti për të folur psikologja jon pak më vonë. Silvi, thash edhe një herë, këto ngacmimet që janë bërë ndaj fëmijës dhe mos reagimi i komisariatit përkatës të policisë. Normalisht Paktën të denoncojmë ditën e sotme dhe të bëjmë për të bërë absolutisht denoncimin përkatës të policisë, një kallëzim kryesisht pikërisht të pastërohet më pas të kalojë në prokurori dhe absolutisht që është rasti për të bërë. Është rasti për të bërë, thoni ju. Ndërkohë që dua të kaloj pak tek Jorida dhe tek problematika shumë e ngjeshur Jorid, për cilën ti duhet flasësh ditën e sotme. Agresiviteti, çrregullimi i identitetit i gjinor, sjellja e këtij fëmije 9 vjeç, një fëmijë i talentuar në shumë drejtime, një fëmijë që në procesin mësimor jep maksimumin dhe është shumë i mirë në mësime, por si duhet të jetë sjellja e komunitetit e nënës, por e gjithë neve si shoqëri? Atëherë, duke dëgjuar rastin, midis shumë konfuzionesh për çështjen hormonale, pasi nuk kisha informacione se fëmia e kishte bërë analizën e hormoneve për të parë se pse i vjen kjo lloj sjellje. Nga rasti duket që fëmia nuk ka pasur asnjëherë një diagnozë të mirëfillt dhe të diferencuar. Njëherë është diagnostikuar me problematike mendore, njëherë me hiperaktivitet dhe njëherë me çrregullim të spektrit autizmit. Ndërkohë që këto të gjitha bien poshtë nëse ai ka hormone me tepritës më shumë se sa duhet. Domethënë duhet parë që ky agresion këtij fëmijë nuk i vjen kot. Nëse ai ka hormone me tepritës, i bie që nuk është ai do të jetë agresiv. Thjesht hormonet dhe fuqia që ai ka nuk do t'i përballojë me realitetin dhe në marrëdhëniet që ka me shokët, me tjemën apo me komunitetin përreth. Domethënë është urgjente që duhet bëhet një analizë për të parë çështjen e hormoneve, është diçka shumë mjekësore. Domethënë ndoshta mjekësia shqiptare nuk është kompetente dhe nuk është e aftë për të parë këto lloj çrregullimesh dhe këto lloj që janë biologjike dhe kanë të bëjnë me genet. Sepse nëse fëmia ka organe gjenetiale të fshehura, ai nuk ndihet mashkull, ai është një mashkull. Nuk është mjedisja apo jo komunikimi i mirë i prindërve që kanë çuar në këtë çrregullim. Janë çrregullime biologjike, të cilat ai nuk di si t'i menaxhojë. Është shumë e rëndësishme që Ani të punojë një lloj terapie e cila është e fokusuar drejt emocioneve dhe sjelljes. Ai duhet të mësoj se si duhet i menaxhoj kur dikush e tall, kur ai nuk është i pari, pra ka terapi specifike për këtë lloj problematike. Këto lloj terapistësh, duke qenë se pamundësia financiare e nënës ka bërë që Ani të shkojë vetëm në këtë qendër komunitare. Sepse kjo qendra komunitare thjesht i ka ofruar për pjesën e kondicionit, ndërkohë që ai ka një kondicion shumë të mirë, është me mësime shumë mirë, por ana emocionale dhe ana e sjelljes është ajo problematika kryesore që i vjen nga hiperaktiviteti dhe nga çështjet hormonale. Kemi qendra të tilla me specialistë të tillë? Atëherë, unë nuk di ndonjë shtetërore që të jenë të specializuara për këtë lloj problematike. Edhe private duhet jemi të kujdesshëm sepse është një çrregullim i ri për Shqipëri dhe specialisti duhet të jetë shumë i specializuar për të marrë pjesërisht me çështjen emocionale dhe çështjen e sjelljes. Patjetër që duhet të shoqërohet gjithmonë në shkollë me një shoqërues. Unë nuk jam ides që Ani të mendojmë që të rrasin policinë apo të jetë gjithkohës dhe ai ta kuptoj që është gjithkohës i mbikëqyrë sepse është i predispozuar për të qenë i dhunshëm. Jo, puna e policisë mund bëhet edhe nga larg, por të japet në siguri nënës. Fillimisht jeton 24 orë. Por fëmia nuk do ta përjetojë këtë lloj. I cili mund të vrasë dhe mund të mbysi nga momenti në moment. Apo jo? Imagjino nga shkaqet e çrregullimit. Bashkëpunëtarët e Anit gjatë procesit mësimor dhe prindrit e tyre, dhe me shumë të drejtë kjo gjë. Nëse fëmia nuk merr terapi, nëse fëmia nuk merr mjekime, drejt kësaj gjëje do çojë, sepse ai sa më shumë do rritet. Këta terapistë për cilën ju thatë që janë shumë të pakët dhe nëna nuk ka mundësi, kush duhet të mbulojë këto shpenzime? Atëherë, këto shpenzime normalisht duhet të ndihmojë shteti. Po. Ligji funksionon, është ligji që fëmijët duhet të kenë, fëmijët që kanë deficite në mësime ose që kanë pravamendje mendore apo kanë çrregullime të tjera duhet të shoqërohen, por infrastruktura e shtetit është që nuk i zbakton këtë ligje, sepse nuk kanë. Nuk kanë staf.
Domethënë, si fillim, shteti do të marrë masa. Merret parasysh nga shteti për të marrë me këtë fëmijë me këto simptoma të veçanta, ku për herë të parë ne po flasim edhe për çrregullimin gjinor, që nuk është as pak e lehtë flasi zonja në studion e emisionit me Zemer të Hapur. Jurid, çfarë kontingjenti mund të bëhet në të ardhmen, nëse nuk merret askush me këtë fëmijë? Atëherë, nëse ani lihet të tregojmë rrezikshmërinë që ka ani në të ardhmen, për shoqërinë, por edhe për vetët dhe familjarët. Atëherë, nëse ani lihet në këtë gjendje, kur ai nuk e di se çfarë është një femër apo një mashkull dhe biologjikisht ai akoma edhe nga mjekësia nuk është përcaktuar se çfarë është. Sjelljet agresive që ai ka, shenjat e mospranimit nga të tjerët, shoqëria që këtu është shumë diskriminuese ndaj këtyre lloj problematikash, çon që ai mund të jetë i prirur drejt depresionit, drejt skizofrenisë, në të ardhmet dhe shumë çrregullimeve të tjera që kanë të bëjnë me moshën e adoleshencës. Kur hormonet do vinë, do shtohen, problematika do rriten dhe gjendja fizike e tij do jetë më e përballueshme. Domethënë do arrijë që ai do përfundoj me ilaçe të forta qetësuese dhe në spitalet psikiatrike. Ndërkohë që për të evituar këtë lloj gjëje, dëmtoj edhe dikë tjetër, se mund dëmtoj veten, mund dëmtoj familjarët, por edhe shoqërinë, Po, sepse ai është shumë agresiv dhe nuk di se si ti menaxhoj emocionet dhe nuk është se është faji i tij. Pra, jemi të vonuar për sa i përket vëmendjes që shteti duhet ketë ndaj këtij fëmijë 9 vjeç? Jemi shumë të vonuar, pasi nëse këto gjëra do kishin ndodhur që në moshën 3 vjeç, ani mund të ishte një fëmijë shumë normal. Të cilat ai që nuk do kishte asnjë lloj problematike as me agresionin, as me çështjet gjenetiale ose të diferencave genetike, dhe do ishte një fëmijë si gjithë të tjerët. Çështjet, domethënë, kemi të lidhura çështjet mjekësore me çështjet sociale, domethënë, edhe mjekësia ka ngelur, edhe ana sociale nuk është e favorshme fare në gjendjen që është ani. Megjithatë, jemi ende në kohë, se shikoj që është shqetësuar me shumë të drejtë zonja Elgerta, nëna e fëmijës 9 vjeç, po loton sepse ke folur troç dhe bëhet mirë që flitet Jorida troç kaq shumë në transmetim të drejtë për drejtë, sepse kolegët tuaj kanë refuzuar të flasin, ditën e sotme për të qenë pjesë në ndihmëse e jotja. Ndërkohë, frika më e madhe për ty dihet tashmë se kush është. Megjithatë jemi në kohë dhe ky është lajm i mirë dhe ti duhet të gëzohesh në këto momente. Megjithatë, disa këshilla, Jori, që mund të japim nënës në lidhje me sjelljen që duhet ketë ndaj anit. Se na ndjekin dhe nga shkolla. Shkolla çfarë duhet të ketë parasysh, por edhe nëna? Shkolla duhet të ketë parasysh që do ishte shumë mirë që nxënësit e klasës, prinderit e këtyre nxënësve të informoheshin për gjendjen që është ani. Domethënë, ani mos të stigmatizohet si një fëmijë me prapambetje mendore, pasi nuk është se ai ka prapambetje mendore. Thjesht ka një problem që është ndryshe nga të tjerët, që është problem biologjik, nuk është problem psikologjik apo i prapambetjes mendore. Dhe si fillim, nëna ka bërë një punë shumë të mirë, shumë mbështetëse, shumë duket që ajo shumë e dashur, shumë ka luftuar për që fëmia të jetë pjesë e shoqërisë, nuk ka zgjedhur që ajo ta mbajë brenda dhe mos ta shkollojë dhe kjo është një gjë shumë e mirë, por shteti patjetër që duhet të sigurojë një mësuese mbështetëse në situatat që ani nuk e përballon dot mësimin për shkak të hiperaktivitetit dhe kjo për shkak të hormoneve të tepërta që i ka, të nxirret, të qetësohet. Domethënë ky personi që do jetë mbështetës do merret me pjesën ku ai nuk di të menaxhojë emocionet. Për shembull, nëse ani do të jetë gjithmonë i pari, do të thotë që ai nuk di, ose nuk e ka mësuar dikush që të pranojë dhe humbjen. Mirë, po kjo gjë bëhet me seanca terapie, që ndryshojnë sjelljen pak dhe nga pak. Domethënë duhet një terapi e strukturuar e sjelljes dhe të emocionet në rastin e anit. Plus, nëse ai ka probleme me hormonet, e shoqëruar me medikamentet. Dhe nëse këto të dyja do funksiononin shumë mirë, do kishim një fëmijë pse jo dhe normal. Qetësimi dhe pushimin që ju thatë kryet më së miri dhe nga nëna. Ajo e ka ndarë procesin e mësimit në shtëpi 2 orë duke i lënë pushim në mes një 2 orë tjetër. Dhe kjo është edhe këshilla që ju thatë për mësuesen. Për mësuesen mbështetëse, nuk kur janë mbështetëse. Jo për domethënë patjetër që ani gjithkohës do të shoqërohet nga një mësuese mbështetëse, sepse nuk di ti përballon emocionet. A është zgjedhje prezenca e një psikologe për gjatë gjithë procesit mësimor, për sa orë anë? Është zgjedhja më e mirë dhe është e domosdoshme që ani të shkojë në shkollë me një njeri jo vetëm mbështetës fizikisht, po mbështetës ky njeri do të jetë edhe emocional, të jetë dhe i specializuar dhe të di se si të sillet ndaj këtyre lloj çështjeve. Jori, ju thatë që nëna e ka kryer më së miri punën e saj, megjithatë ka këshilla specifike që ndoshta mund t'ia japim në këtë transmetim të drejtë për drejtë, edhe pse ju psikologët nuk para jepni shumë këshilla. Do ishte shumë mirë që nëna të vazhdonte me këto ritme, që ajo mos t'ia vërë në paq ti je një vajzë, nëse ai ndihet djalë, do të vazhdoni që
ti thuash, okej, nëse ti ndihesh kështu, ne kështu do veprojmë ndaj teje, dhe kjo çështje mos të diskutohet shumë në familje, mos të kundërshtohet, meqenëse edhe kundërshtimi i sjell dhunë, ose të kundërshtohet, por në doza shumë të vogla, jo direkt. Mund të jepen alternativa që ai të zgjedhë, mund të jepen alternativa të ngadalta. Për shembull, që mund të shikohen duke filluar, kjo gjë do të ishte bërë që në vogli, duke filluar që me kukullat. Domethënë duhet ti mësohesh ose ti jepesh një stimul edhe femëror që fëmia të zgjidhë dhe të ndihesh, por me qenë se çështja është shumë mjekësore, nuk është një çështje sociale, që fëmia me dëshirë zgjedh apo i rrituri që të marrë gjinin tjetër, është shumë e vështirë dhe ani ka shumë të drejtë që ndihet ashtu. Nëse ai ka zërin e një mashkulli, nëse ka forcën e një mashkulli, nëse ka organe gjenetiale të cilat nuk e diferencojnë akoma se çfarë është femër apo mashkull, nuk është mendoj që mund të bëjmë shumë ndryshime në gjendjen e tij emocionale. Ndërkohë që zonja Elgerta ka disa pyetje besoj, kur ishte e vogël ne kemi bler kukulla. Pra e keni bërë këto punë, kemi bërë londra për vajza, se edhe një kukull të madhe që motra i bleu të shtrenjë në dyqan, ja bleu që kur e kemi çuar në një shtëpi ofertave familjar, me sa kuptoj unë në specialiste, duhet ta bëni specialistët këtë punë që keni bërë ju. Ne jemi munduar shumë që t'i blejmë gjëra vetëm për vajza, mbes gjithë rrobat që u blen për foshnjëri u blen roz. Për vajzë, edhe kur ja tregojnë fotografi se ka shumë fotografi të paralel me punën tuaj duhet ishte bërë paralel puna edhe nga specialistët. Kjo ishte domethënë atje në Fiera Alda ajo ishin psikologe shumë e mirë, unë jam e kënaqur, po nuk e ka trajtuar në lidhje me gjinin. Në lidhje me gjinin jo. Ndoshta është edhe një problematikë e re për shoqërinë shqiptare, ndoshta është nuk është se ka njerëz shumë të specializuar për të marrë kryesisht me këtë lloj çrregullimi. Edhe nuk din si të punojnë. Nuk din. Punojnë vetëm me aspektin intelektual. Thoni ju fillimisht duhet parë nëse hormonet analizave hormonale. Aty ani duhet gjetur shkaku pse i vjen agresioni. Zonja Evis, aty ani ka bërë, edhe tani që flasim para 4 muajve, me thënë tani që jemi me banesë aty, ka bërë vetëm kuba dhe formuse, që ani ka kaluar atë. Në qendrën komunitare, merret vetëm me kuba dhe formusa. Këtë dim, ne thot për të stimuluar truri, nuk ka lidhje. Truri i anit ka më avans se bashkëmoshatarët. I kanë lëmë për ka probleme kognitive. Në rolin e specialistes. Patjetër, sepse ajo merret për ditë me fëmijën edhe shikon në kam lexuar një libër i disiplinës që duhet ishte kundërta, specialistët duhet i referohen. Tregon libri i disiplinës zonja Evis, edhe të nderuara që jeni të dyja. Libri i disiplinës tregonte për një çift amerikan, nuk zgjatem bë këtë pjesë, por e tregonte se si kanë vepruar prindrit dhe janë përpjekur me mundësitë e mia, ata kishin mundësi të mëdha financiare, po me mundësitë e mia përpjekur që të veproj si kanë vepruar prindërit tjerë me fëmijët me hiperaktiv. Me fëmijët, po ata s'kan pas çrregullime të gjinisë. Ata kanë qenë djem ishin. Problemi ka dhe këtë problem tjetër të gjinisë. Ata ishin thjesht hiperaktiv. Dhe si punoni prindrit, ashtu janë përpjekur shumë dhe vazhdoj bashkë me motën të përpiqemi shumë para tani. Vazhdon të përpiqesh akoma. Po, diçka të fundit të thosh që nëse punohet me një fëmijë që ka probleme, është shumë e lehtë të punohet në anën kognitive, sepse i mëson shumë aftësi akademike dhe inteligjencë, por është shumë e vështirë të punohet me anën emocionale. Do të jesh shumë profesionist dhe të jesh shumë i zoti për të arritur për të ndryshuar një njeriu të emocionet. Domethënë është një gjë më e gjithëpërfshirë dhe më e vështirë. Gjysha anit e ka shumë të domosdoshme. Puna e hiperaktivitetit, e theksoj edhe një herë, mendoj që i vjen për shkak të çështjeve hormonale. Dhe nëse pa u zgjidhur një çështje për të parë se si janë hormonet, se sado që të punosh, se ai ka hormone me tepric, nuk asnjë lloj terapie nuk e ndihmon për t'i ulur hormonet, përveç se mjekimeve dhe që do vendosi mjeku. Nëse do ishte alternuar terapia e mjekimeve me terapin që ndryshon sjelljen dhe emocionet, ani do kishte një situatë shumë të ndryshme në shkollë. Ju falenderoj të dyave për prezencën në studio, për komentet tuaja të jashtëzakonshme, përpara se të falenderoj zonja Elgerta për herë të parë, i ke bërë thirrje dhe apel drejt për së drejti Ministrisë së Shëndetësisë që të merret seriozisht me rastin e hormoneve, gjë që e theksoi edhe psikologja pak minuta më parë. Megjithatë, kush është shqetësimi jotësinën më i madhi që ti ndoshta e ke zgjedhur për apel ditën e fundit ta bësh në këtë studio? Shqetësim që fëmija duhet t'i bëjë gjithë orët e mësimit në pranimin e një psikologe, se ndoshta mund të jetë ditë e para, javë e para, por nuk do jetë në vazhdim, sepse meraku më i madh i imi është përveç se dhunës në familje, merakun e kam për fëmijët e tjerë të shkollës, jo vetëm të klasës, edhe jashtë klase.
Pra drejtoria arsimore nëse na ka ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme, duhet merret seriozisht me rastin e Anit, gjë që e dëshmoi dhe drejtoresha e shkollës sot. Drejtoria arsimore e qarkut Tiranë e di dhe e ka shumë mirë parasysh se kush është Ani. Drejtoria arsimore e njeh personalisht dhe si pamje dhe si emër Anin, pasi kur ishte 7 marsi kemi shkuar me 10 herë atje. Herën e parë zonja Dafina ndoshta më dëgjon, herën e parë i dha të drejtë mua si prind që fëmia ka këtë çrregullime duhet trajtuar, po herë tjera mbështesë mësuese dhe drejtorinë. E thoshte, jo, hiqe nga shkolla fëmijën, se ke, çojte lygura kuqi. Fëmia nuk e po lygura kuqi, i thashë, dhe s'ke mundësi, nuk ke të drejtë me heqë fëmijë nga shkolla. I jepte të drejtë vetëm stafit. Ata mund të jenë kualifikuar dhe janë të respektuar nga ana ime, i thash, se unë jam vetë arsimtare, po jo të heqet fëmia nga shkolla, përse fëmia ka këtë problem. Ka këtë çrregullim, si thanë dhe vajza. Pra duhet për kraja fillimisht të vendosen analizat hormonale dhe kjo ndërhyrje kaq e vështirë që ju thonë nuk bëhet në Shqipëri, të vendoset diçka në Ministria e Shëndetësisë se çfarë do bëhet me rastin e djalit tuaj dhe mbështetjen e drejtorisë arsimore të qarkut të Tiranës. Falenderoj dhe një herë në këtë studio. Besoj se do kemi kontakte vazhdimisht së bashku për të parë deri ku ka shkuar problematika dhe për ta njohur teleshikuesin i cili na ka ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme në studion e emisionit me zemër të hapur dhe kërkon të di se çfarë është bërë me Anin dhe me problematikën e tij. Bashkë do ndajemi këtu miqtë mi, duke ju kujtuar edhe një herë të na shkruani me mendimet dhe opinionet tuaja në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, ku mund të jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me rastin që kemi trajtuar ditën e sotme, por në këtë faqe mund bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e studios emisionit me zemër të hapur. Bashkë takohemi nesër në mesditë. Deri atëherë mbasditë të këndshme.